Një koncert madhështor i denjë për një yll me famë botërore, ishte ai që duroi mbrëmë në Tiranë Dua Lipa për 110 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë. Jo vetëm kaq, por koncerti falas i Dua Lipës, me të cilin përmbylli turin e saj botëror Future Nostalgia, është tashmë koncerti me më tepër pjesëmarrës i një artisteje femër solo në histori, me rreth 200.000 spektatorë. Dua Lipa ka arritur të thyej rekordin e Tina Turner në vitin 1988. Koncerti nisi me këngëtaren Elvana Gjata, e cila ndezi atmosferën me këngën Kuqezi. Dhe më pas doli në sken Dua Lipa me këngën Physical. Dua Lipa këndoi hitet e saj më të famshme të kombinuara me koreografi që përcjellin energji të pashtërueshme ndaj publikut, i cili këndonte së bashku me të në çdo moment. Dua Lipa shkëlqeu gjatë gjithë mbrëmjes, por i veçantë ishte edhe momenti kur realizoi me duar shqiponjën dy krenare. Koncerti i Dua Lipës në Tiranë bëri johon edhe në mediat britanike që shkruanin për performancën e saj dhe për përmbylljen e turneut Future Nostalgia me pjesëmarrjen e 200.000 personave. Po ashtu nuk u la pa përmendur edhe marrja e pasaportës shqiptare të Duas gjatë qëndrimit të saj në Tiranë. Dua Lipa mbylli koncertin e mbështjellë me flamurin Kuqezi dhe premtoi se do të rikthehej sërish, ndërsa qielli skuqi nga fishek zjarret që shënuan mbylljen e një nate të paharrueshme.